Shkelje të rënda me këtë motivacion e shkarkoj qeveria sa fe gjitësin. me firmë të kreministrit e dirama marë më gjeshtë të mbëdhje qërëshor u botua në fletorën zyrtare një procedurë e zakonshme, por hapë mëtej drejtë shkuar jesë kuksit në zjedhje të reja për kretar bashkia. Së feqici i shkre bashkja ku që besoj se videot të kësa kryen mardhënje seksuale me vajzën Alma K. në zyrë do të mbyllej vetëm aktin e doreqjes, sot është në shelin e pare në durës, në akuzat për shpërdorim të tyre dhe korupcion pasiv. Grue e divorcuar 20 vjeqare, në në një djali 12 vjeqare dhe me në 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 saj të sëmur në shtëpi, e vetëmja që si pas avokatës, siguron të ardhura për familjen, u langa i qukata posaqë me në arrez shtëpije. Da e spak kanë gritur akuzën e korupcionit aktiv, pasi në këmbim të mardhënje seksuale i kërkuj gjitësit të përfitonte një projekt nga bashkia për sterilizimin e qenve që ka u pranua nga krye por nuk u volos, pasi ndërko video seksuale, doli në disa media online. Për e shtë parë dyshe u përbalo në gjukat në seancën e së hënës, Alma K. tentoj të mbuloj fytyrën, duke vendosur qantën para me një kapele në kok me numrin 69, flokët e kush, hyri në salën e gjyqet rëth një orë për pare sa feqicit, i shkrebet shkja ku ullë në bankën e të akuzuarit dhe pranti por ndarë me një gjamë protagonistja e skandalit. Gjitësi që në reagimin e parë publik të dorejshë e stase me vajzën kishte disa koshë kishte lidhje, për pare togave të, të zeza u shprej se ra në kordhë. Në shumë versionet të sajet në përmedia përfshirë një dërshmise në takimin e partë të tyre, gjithësi e kanë gëstmuar, Alma K. në gjukat u shpresë është investiguesi private dhe punonte me kohë të pjeshme në të zezë. Ki që dëgjuar se në zyra bëshin këto gjyre dhe investigova u shpreja jo kërë pyet përse filmoj vetën dhe gjithësin duke kryer mardhënje seksuale në zyr. Me pikpyet se si u shpërnda materiali filmik i gjiruar për mes një kamera vendosur në një got kartoni dhe nëse ka apo ju personat të tjerë që mund të kënd dirigjuar futje në kurt të safegjicit gjicit, ku kësi do të shkojt rezitjeve të reja brënda muajt gusht, kur presidenti Bajram Begaj të dekretoj datën e re. Katër figure mëson report të se gëzojnë vlerësimin e kam Petroz, kuretari në dyrë Granit Gjana, prefekti Qarkut, Ali Haçalli, Këshiltari bashkja Kastrit Dobrushi dhe Albert Halilaj ishtë drejtu e sitatimeve në kukës. Emri për zjedhur për balë do të ketë atmirë sinamatin, kandidatin me cilin koalicioni bashk fitojmë gëroj edhe më 14 maj.